Largimi I moderatorit Flor Gjini nga Top Channel u komentua jo pak në rjet, tashmë moderatori është pjesë e Euronews, ku moderon projektin e tij Real People. Së fundmi, vet Flori ka zbuluar arsyet e vërteta të largimit të tij nga media, teksa ishte I ftuar në natë me Aulonën. Doja të kuptoja se sa besohej tek unë, te puna që do bëja dhe sa do vlerësohesha. Se cili nga ne kërkon më shumë, nuk ishte kërkesa imja e drejt për drejt, por ram dakord që përveç Shqipëria Live, të bëja dhe Gold Roomin dhe Fan Clubin. Në momentin që do të bëni marveshjen, nuk e pash fjallën që kishin biseduar të shkruar në letër, u shpre moderatori, I cili nuk I kurseu ironit për Bora Zemanin. Ndonë se nuk përmendi emra, a ju shpre se nuk dëshiron të marrë vëmendjen me puthje, referuar puthje së moderatores me Donald Veshajn. Nuk e marrë vëmendjen me puthje, e marrin ata që fitojnë edhe vendin e punës, u shpre a I. Sa I përket bashk prezantuesës së tij në Shqipëria Live, Erjona Rusit, Flori, bëri deklaratat e forta rreth saj. Nuk jam këshilluar me Erjonën, sepse unë dhe ajo, kishim një bashkëpunim profesional me njëri tjetrin. Unë përpiqem që në vendin e punës të mos bëjmë miq të ngushtë. Me Erjonën kishim një marrëdhënie jo shumë të ngushtë, po merresha me pushime on top, kur erdhi momenti që të diskutonin për Shqipëria Live dhe kjo mbledhje ishte bërë pa djenin time. Erjona kishte folur pa doreza për ta drejtuar vetë emisionin. Nuk e kam ndjekur emisionin e saj të ri. Kam parë një postim në rrjetet sociale dhe për një moment mendova se është Luana Vjollca, por nuk më duk si Erjona, tha Flori. Gjithashtu, ai sqaroi raportin e tij me Angel Shkirën duke thënë: "Është e vërtetë që nuk flasim sepse ne po folëm, flasim gjithë natën dhe rrim pa gjumë. Me Angel kam një marrëdhënie shumë të mirë. Tani e kam marrë të gjithë vëmendjen bebi."